Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi drejt për së drejti në radhë televizionin Adrianet. Në këtë thënë ne do të flasim në rubrikën sportive të përjavshme tashmë për futbollin. Do prekim disa prej temave më të rëndësishme të zhvillimeve të fundit në vendin ton, por edhe në Kupat e Evropës për një pjesë të mirë të skuadrave tona të Superligës, të cilat kanë zhvilluar ndeshjet e para të turnit të UEFA Europa League. Për të diskutuar rreth kësaj çështje në studio kemi të ftuar tre persona, është pikërisht specialisti i futbollit, është Mirtare dhe Gjukimit, Fatmir Tare, Fatmir Miser dhe Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Drilon Xhepollari është kolegu im i Telesportit, gazetar sportiv. Mirëmbrëma Drilon, Miser dhe në studio. Dhe kolegu tjetër është Jeton Rexhmati, i përjeshëm në studion tonë tashmë. Mirëmbrëma dhe faleminderit që erdhët në gjinë studio sot. Atë do ta nisim me Fatmir Tare, me specialistin e Gjukimit. Fatmir, do një përmbledhje të përgjithshme për çka ndodhur në gjukatën e kasit, le të themi, për ku skuadrat tonë përfaqësuese mori 3 pikëshin aq shumë të munguar. Në radhë parë unë do t'ju falenderoj për ftesën, për këtë temë kaq interesante dhe të shumë pritur nga tifozëria dhe sportdashit mbar vendin tonë dhe jashtë kufive për një vendim aq të drejtë dhe aq racional në lidhje me atë çfarë ne paraqitëm dhe çfarë pasqyrojmë në ndeshjen e fundit të Serbi-Shqipëri. Si që folëm në një mision tjetër, KASI është një institucion ku në pjesëmarrën e cilës trupit gjykues janë juristë me përvojë, avokatër, prokurorë, gjykatës. Ata nuk kanë lidhje me futbollin apo jo? Që janë të shkputur nga organizmat, nga Komisioni i Disiplinës të UEFA-s dhe nuk kanë parabarësi nga UEFA dhe as nga FIFA. Pra njerëz të përzgjedhur, njerëz që kanë kontribuar në drejtësinë sportive, në fushat e jurisprudencës dhe kanë një përvojë të pavarur nga institucionet përkatëse. Pa, për atë që kombëtarja ose trupi profesuar pra Shqipëria që paraqiti në KAS, kishte mbledhur të gjitha provat, si provat pra të luajturit 90 minutë, pra po flasim për pjesën e luajtur, si provat nga gojëdhënët, nga pamjet filmike, pra në tërësi provat ishin të pa kontestuara nga trupi gjykues. Dhe kjo vonesë, pra, që erdhi nga Komisioni Disiplinës, Komisioni Apelativ dhe në KASin, vërtetoi edhe një herë se provat që të paraqitura nga avokati i profesorës Shqipërisë treguan më së miri dhe qartë që fitoria ishte në favorin tonë. Jo se kjo fitore ishte shkruajtur, por treguan realitetin, ku flasim për sjellje raciste, ku flasim për dhunë të ushtruar nga... Në fakt, përse përket thirrjeve raciste, kjo nuk është marrë në konsiderat nga në KASI. Pikërisht, në Komisionin e Disiplinës dhe të Apelit në dy shkallat e paraqitur nga UEFA, jo një pjesë e këtyre provave ishin paraqitur me vërtetësi nga ana e delegatit dhe vëzhgusit. Jo në Komisionin e Disiplinës nuk ishin paraqitur dhe thënjet ose provat që arbitri nuk arriti të provonte mos themi dëshirën për të marrë pjesë ose për të vazhduar pjesën e lojës. Pra këto prova, të cilët u provuan nëpërmjet pamjes filmike, u provuan nëpërmjet dhunës që ishte ushtruar ndaj futbollistëve, ndaj kombëtarës tonë, si para fillimit të ndeshjes, ashtu dhe gjatë zhvillimit të ndeshjes, treguan edhe një herë më së miri që ligjet e futbollit të miratuara nga FIFA dhe UEFA janë ligje të shkruajtur e zeza mbi të bardhë, që do të thotë për sjellje raciste, për dhunë të ushtruar, automatikisht 3 pikësh i kalon në skuadrës të cilën është ushtruar kjo dhunë. Pra edhe një herë fitoi, nuk mund të them fitoi futbolli, se futbolli ka fituar gjatë gjithë jetës. Nuk mund të themi që futbolli i viteve 40, 50, 60, 70 është njësoj viteve, flasim 2015. Po themi që drejtësia u vu, pra interpretimi i ligjeve, ja sajt pjesët rregullorës që fletë qartë, e kësa rregullore të miratuar nga specialist të fushës futbolit, të rëgoj që 3 pikëshi i marë nga kombëtare shqiptare, ishte bazuar në këtë interpretim të sakt të ligjit që bën në KAS. Cili ishte shkaku që ndihmoi Shqipërinë, le të themi, që riktheu këtë 3 pikësh? Pra nëse do shohim ndryshimin nga pjesa e parë, pra e materialeve të paraqitur në pjesën e parë, pra diferenca midis Komisionit Disiplinës dhe të UEFA, të Apelit, me të KASit. Në KAS u vërtetua që penges, pra, ose i themi në dështimi në marrin e pjesë të masë organizative, është venë organizator, dhe kjo u vërtetua. Pra, në qofë se ti dështon në marrin e masave,
për zhvillimin e aktivitetit kontant. Por kjo ishte edhe një seancë në parë, nuk bëri përshtypje tek komisioni. Jo, sepse nuk u provua dhe dëshira, pa mos dëshira. Pa mirë ka qenë edhe në seancën e parë gjyqësore. Por nuk ishin paraqitur nga drejtuesit, nga delegati dhe i vëzhguesit ndeshjes. Me çka kuptova, fakti ishte që gjyqtari Art Tikson nuk ishte zbatuar rregulloren dhe kjo kishte ndihmuar shumë Shqipërinë tash. Kjo u vërtetu që gjyqtari nëse kërkon fillimin e ndeshjes sipas rregullos lojës stopit, duhet që skuadra e cila refuzon të dalë, duhet të dalë bashkë me ekipin tjetër, të fryrë bribil, se kemi thënë që loja fillon me bribil dhe mbaron me bribil. Të presi kohën e caktuar për 45 minuta në fushë dhe fërshëdhen për mbarimin e lojës. Pra, kjo duhet të presi 45 minuta në fushë. 45 minuta mren në fushë, pra, sepse themi futbolli luhet në parametra 110 me 64. Pra, fusha është e kufizuar. Kjo quhet fushë ku luhet loja e burr futbollit, ku luhet të themi fair play. Nuk mund ta quajmë fushë jashtë rrethim. Pikërisht për këtë pikë të rregullores, gjyqtari nuk zbatoi. U provua shkencërisht. Si mund dilin në fushë, ndërkohë që në fushë ishte, domethënë fusha ishte. Jo, do ta prekin pas. Atëre, në rregullorin e stopit, po, duhet të mbarojë. Edhe e dyta, nëse ekipi jon hyn në dhomën e zhveshës dhe nuk pranoi të dilte, kjo vërtetuan nëpërmjet i themi ne futjes në fushë tifozëve ekstremist. Mirë, pra, Art Tikson ka gabuar në... Pa tjetër që ka gabuar. Po kjo ka qenë favor të Shqipërisë? Edhe po të shofësh në vendimin në fundë prej rrëth 67 faqe, 74 faqe, të ardhur nga kasi, në një pik të kësaj pa vendimit, të rëgohen që edhe gjyqtari angles ka dështuar në zbatim e rrëgohës të stopë. Po kjo në ka ndimuar në kjo fakt? Pa tjetër po, kjo është një... Sepse e një shumë i dëbëtuar nuk e, pa... Kjo është një që e kishte në dorë përfaqësuesi mbrojtës i ekipit të shqiptar. Pra, këto pika, si që ishte për shumë dështimi në zbatimin e rregullores lojës stopi nga arbitri, si që e për shumë dështimi në përmbushjen e detyra për zhvillimin e aktivitete kombëtare dhe ndërkombëtare të një ekipi, vendas, ishin armë të fuqishme, argumenta bindëse për trupin gjykues të kasit. Dhe pikërisht në këto dy pikat u vendosën tre pikë në tavolinën. Sikurse la në fuqi dhe vendimin e Komisionit Disiplinës dhe të UEFA-s, përsa i përket edhe fluturim të dronit, me që ishte simbolet e ekipit kombëtar. Pa e sugjet kur se kushe kështë dronit? Dhe pse, jo, në interpretim që bon një themi një jurist, asë një trup gjykues, prania e simboleve shqiptare në fushën, përgjësi morale, manë dhe ekipi shqiptar. Pavarësisht se këtu dështon, i themi ne, vendi organizator, i cili si mas rregullores, pra gjithmonë lojës stopit, si mas rregullores që janë përcaktuar nga UEFA dhe FIFA, nëse dështon në përmbushjen e detyrave, çdo të dështon, kur mungon, i themi ne, masat e marra nga policia për sigurinë, që siguria është si për sportdashit, ashtu për vendin dhe miqt, të cilët kanë një detyrë akoma më të vështirë. Pra, kjo nuk ishte sigura nga vendi organizator. Dhe pikërisht, kjo ishte një argument bindës për trupin gjykues, një argument bindës edhe për të ballafaquar, pra, për para këtij trupi gjykues, i cili me shumë gjaftësi, me shumë profesionalizëm, me shumë kualitet, gjykoi mbi provat që ne kishim paraqitur pranë këtij kasi. Pak pas Fatmir, kam një pyetje shumë të rëndësishme dhe dua që ta zbërthejmë dhe ta analizosh pak edhe ti, sepse është ka të bëjë më shumë me... Drilon, si u prit komunitetin e gazetarve apo edhe në mbar Shqipërinë vendimi i kasit? Realisht ishte një vendim që pas disa shtyrjesh u shtydhe më pas nga kas, filluam të ishim pak skeptik. Jo se ne nuk e besonim që do e merrnim këto 3 pikë, por duke patur këtë shtyrje menduam që mund të ndodhi siç ndodhi në komisionin e UEFA-s që ne e humbëm. Por kur erdhi lajmi nga kas, ka qenë një vendim domethënë që të gjithë ishim shumë të gëzuar realisht, edhe në një farë mënyrë sigurisht nuk e prisnim që ky 3 pikë të ishte për ne. Praktikisht se po të ndërpres nuk është se edhe e prisnim me shumë entuziazëm, sepse duke marrë shkasë edhe para në eliminatorët në ndeshjet e fundit eliminatorëve ai u diskutua, po para ndeshjes me Francës, po u diskutua dhe duke qenë një shtyrë... Fakti që ata nuk e dhanë konkluzionin përfundimtar aty, bëri që ne të ishim çik më skeptik në pritjen e këtij vendimi apo jo. Ishim goxha skeptik domthonë edhe një pjesë e mirë e mediave e shikonin
kishte edhe nga ata që besonin verbërisht, duke parë faktet, të gjithë mendonin se realisht 3 pikësh ishte vendimi më i drejtë që duhet të jetë për ne. Ne kemi diskutuar gjatë gjerta në meta vizitat shkruara, çfarë ka ndodhur duke marrë të gjitha etapat me radhë, ne të paktën unë personalisht mendoja që më duk shumë e vështirë për ta marrë këtë 3 pikësh. Dhe në momentin që kësh marrë këtë 3 pikësh, është bërë një konferencë në Federatën Shqiptare të Futbollit, ka qenë e jashtëzakonshme, domethënë. Më vonë festimet në Tiranë, në sheshin e Tereza, si edhe në Prishtinë kanë qenë të jashtëzakonshme për këtë 3 pikësh të marrë. Por realisht në fillim na erdhi, besoni se mund të ishte negativ, të gjithë ishin në një farë mënyrë të tulatur, po themi. Jeton ti përveç të një gazetar sportiv, ti edhe një tifoz i zjarrit i Kombëtarës edhe i skuadrës së Kukësit apo jo? Si e pritet ti këtë vendim të Kasit? Unë në fakt e prisja këtë vendim, pasi duke parë parasysh, duke pas parasysh faktet, duke pas parasysh edhe deklaratat e dhëna qoftë nga përfaqësuesit tan apo edhe nga ato deklaratat që bin në ndeshme një deklaratat parë me të dytën të kapitenit të ekipit serb apo edhe të gjyqtarit, atëherë pavarësisht tyre unë kisha besim që të 3 pikë do vinte për Shqipërinë. Ajo që shtyrja apo edhe vënesa e dhënës vendimit besoj ishte ndikoi më shumë te dy vendimet e para të dhënë nga UEFA dhe do të ishte një vendim i pjekur pavarësisht gjitha themi provave që kishte, por do të kundërshtosh dy vendime që ishte marrë më parë UEFA, do të thotë se do merrshin kohën e duhur, do depshin atë vendim në momentin e duhur. Siç tham kishte edhe 74 faqe. Tani ne mund të flasim vetëm fjalë të mira se 3 pikë kemi marrë në xhep për Kasin apo. Kishte 74 faqe dhe detyrimisht do duhej shkoa dhe edhe më parë u paralajmërua që do jepet vendimi para ndeshjes me Francën, po pastaj tha që do jepet para ndeshjes eliminatore, që ishte ndeshje zyrtare. Nëse do kishim një verdikt tjetër, ne do ishim shumë do ta shikonim një kënd vështrim tjetër këtë vonesë në këtë shtyrë, ne edhe në ndeshje dhe pas ndeshjes që gjithë donin të gëzuar sepse do merrshim 3 pikë në tavolinë. Faktet ishin provat ishin, por ai ndodhi komplet e kundërta. Për fat të dikujt apo të askujt në natën ndeshje dolën të humbur. Jo, unë do t'i shtoja këtu... Po, sepse nuk mua më tërpiqë në me që tërpiqë që me tërshmë. Për të dhëmë përgjithës tuaj, në qofë se nuk do t'na ishe dhëmë tërpiqë. Kjo do të mbend, do të ngellëte, ose do të ishe shkruajtë në histori, si puna e ndeshës Angli-Gjermani-Argentinë. Goli me këndorë. Goli me këndorë. Dhe edhe pse u fitu, por historikisht, dhe faktikisht, shumisa dhe në historinë futbolit, di që ai gol është bën me dorë. Do të shpjegoj. E panoj. Këtë do thotë edhe mos marrë 3 pikë, por kësa radhe, ku ishte ndryshimi? Edhe pse nuk u mor 3 pikëshi në komision disiplinës të apelit në komision UEFA-s. Sepse në komision UEFA-s nuk e dha. Ja faktikisht këtu do bëj ndryshim. Jo se u fol për mungesë të profesionalizmit të anëtarëve të këtyre komisioneve. Shikoj, pyetja që thash pak më parë kishte të bënte pikërisht me këtë fakt. Mos ndoshta zyrtarët e federatës tonë të futbollit nuk ishin të gatshëm për i kapin befasi këtë situatë. Jo, do të rregoj ndryshimin. Jo se nuk e morë. Tani mund të jemi ekspert, por na ndodhen në një vend tjetër ne tak mbledhim po provat vetëm një herë. Dhe i dërgojmë te vendi ku duan. Kur flitet që ankimi i bëhet në një institucion më të lartë, pra që nuk janë organet të UEFA-s. Jo, kjo fjalën specialistët sepse duhet kohë të futbollit. Jo, pa duhet kohë nga specialistët e federatës, pa nga ai grupi mbrojtës i Federatës Shqiptare të Futbollit, duhet kohë për të grumbulluar provat. Që këto prova kur të paraqiten në institucion më të lartë siç është Kaksi, të jenë shumë bindës. Ti e faktor dhe ato serbe i gjeti dhe mori fitore. Ishim shumë më të shpejt. Ne ishim të dëmtuar dhe ata morën, domethënë, në hoqën e fitore. Atëre, do bënë edhe një rrugë të fitore, që është shumë e shpejt në veprimet e saj. Nuk, jo, unë nuk kam, jo, duke falendur edhe duke respektuar, duke të dalë që i kam në miqë, sepse edhe debati është konstruktive. Sigurisht, përndaj jemi këtu për debate për të mendimin tonë. Pika, me do më kur ishe gjyta, kisha marrëdhënë shumë pjena me gazetarët, por në të tjera raste, ku flitet për profesionalizm, ku flitet për argumenta të forta dhe bindëse, sepse në rregullon los të çu. Përveç atë që paraqet vëzhgusi, përveç asaj që paraqet edhe deri. Ti prandaj e thrit sot zotit Tarë që na shpjegosh ne me detaje se çfarë ka ndodhur dhe çfarë mund të ishte ndryshuar. Për të arritur një vendim, duhen të paraqiten dhe prova të tjera gojore, prova të mbledhur jo në rrugë zyrtare. Pra pamje filmike, nga dëshmitar, të cilët së bashku me relacionet që janë drejtuar nga vëzhgusit, përbëjnë një provë akoma më të rëndësishme në argumentimin
që i bëhet një ngjarje. Dhe për këtë punë nuk është se mjafton një muaj, dy muaj ose 10 ditë. Pala serbe ndoshta u mundua, u nxitua duke menduar që prova e vetme ishte simboli shqiptar. Sikurse e dinte fat mirë dhe qartë që dështojnë organizimin e zhvillimit që është pika 1 e rregullore së UEFA-s dhe FIFA-s. Në qoftë se ti nuk mban, i themi ne, rregullin e disiplinës, në qoftë se ti dështon, nuk je në gjendje të organizosh një zhvillim në një ndeshje ndërkombëtare, atë për çfarë bëhet fjalë? Për një dron që fluturon? Që akoma se si kishte defensë shqiptare. Pikërisht pa kur dhe në komunikimet ndërmjet dy federatave ishte shkruar edhe ishte e qartë që mos pjesëmarrja e tifozëve shqiptar në këtë eveniment. Pra, edhe serbët, pala serbe, ishte përgatitur, por u mundua, dhe nuk e mendoj të gjatë. Ata bën të pamundur faktikisht, por nuk arritën se ishin një shumë. Nuk mund bësh të pamundur me një rregullore për cilën e ka të qartë. Sjelljet raciste i pan gjithë. Biles edhe opinioni, me sa kujtohet edhe ju e dini shumë mirë që në argumentat ose në intervistat mbështetën skuadrën shqiptare, mbështetën dhe dënuan vendimin e komisionit të apelit dhe disiplinës në radhën e parë. E qartë, po bën një lobing shumë i madh nga pra, serbë. Arma më fort e palës mbrojtjes shqiptare kush ishte? Kush ishte? Ishte në radhë parë. Ishte dështimi dhe argumenti bindës sepse gjyqtari anglez nuk zbatoi rregullorin e lojës tonë. Në falë përse, këto argumente nuk ishën edhe në dy fatë e parë. Jo, në komision jo, nuk pa qëtëm. Me një pami filmike për zlot e taj, me për një shtyrja, për një gjest jo sportiv, me pami filmike për zlot. Ndërko që në falë, qëfar du të kishtë më shumë se stola kokës dhe shishe dhe do më në mjetët kërë që vinë nga kamarë. Pse është e bukur, i themi, pse egzistojnë tre shkallë? Pikërisht këtu që ndronë bukuria në interpretimin e ligjeve. Ekzistojnë po ide se do të thotë çdo fazë e parë sepse ato pamje po të njëjta ishin dhe një gjë. Nëse nuk ndodhi një gjë me Rusin për shkakun që apo që çon me Kroatin. Atëre me Kroatin. Atëre tek Kroatë, më fal, po ke drejtë, Malizi, Rusi kishte më pak prova. Kishte shumë pak prova dhe argumente shpejt. Po dhe vendimi u dha shpejt. Ndërsa tek nesha Serbi-Shqipëri, sjelljet raciste kanë filluar që ku ka arrit ekipi kombëtar në hotel. Po që nuk ishin pasqyruar. Po nuk e pasqyruar. Pikërisht pra themi që atë mos ndoshta do të punë në atë kohë, në atë moment, puna e Federatës Serbe është shumë e madhe se sa dhe lobi i Federatës është shumë e madhe se sa i Federatës tonë, që ndoshta. Jo, të nderuar gazetar. Ndoshta nuk po bëj punën domun në kohën që duhet. Jo, nuk flit, të nderuar gazetar. Ja, pikat e vendimit të Kasit, çka çfarë thotë? Kas thotë vërtetoj se nuk ka asnjë provë që tregon se kombëtarja shqiptare e futbollit refuzoi të kthehet në fushën e lojës pas një urdhri të nxjerrë nga arbitri. Pse nuk ka provë? Kas nuk mundi të vërtetoj se arbitri dha një urdhër të tillë të drejtë për drejtë dhe të pakushtëzuar ndaj lojtarëve për të filluar ndeshjen në bazë të vendimit që siguria ishte vendosur në stadium, raporton portali. Vetëm këto dy pika. Pse nuk provoi ti arbitri? Sepse që të marrësh një vendim për ndërprerjen e lojës, duhet ta demonstrosh. Edhe arbitri nuk e demonstroi. Vërtet boni sinjalin me birbir që hynin do të më zhvese, po të njëjtën veprim do të bonte edhe për daljen në fushë të arbitrit. Edhe të ekipit pjesëmarrës do të bëjë rrjeshtimi, do të priste 45 minuta. Pra këta janë prova që nuk u provu që arbitri tha që çuna do bëjmë lojën ose skuadra dal jashtë. Nuk u provu. Se po të provonte do dilte në fushë ai. Ishte një provë që arbitri doli. Pra këto janë prova që ishin argumenta shumë të fuqishme, që nuk ishin marrë për bazë nga, i themin nga komisioni i parë. Po kjo nuk do të thotë, edhe pse su morëm për bazë nga komisioni i disiplinës të UEFA-s, jo se të rëgoj, i themin e papjekurin, ose jo profesionalizmin edhe të tyre komisioneve. Mungesa e provave, bëri që kjo periull edhe në sëmëndimit të shtyri. Dhe ma mirë, i mbeti me asa shpresë italiane me Lyotard i Kemaj, që do të thotë, një më mirë vonë sakur dhe më mirë vonë një vendim i pjekur dhe shumë korrekt, se sa me shumë vonesë një vendim ose një vendim me problemi që do të shkojë në historinë, si i themi ne, si një dështim i futbollit ose i vendimeve të UEFA-s dhe FIFA-s. E qartë. Drilon, tashmë kombëtari është në vendin e dytë me plotë 10 pikë, pra me një kolaborash le temi si asë njerë tjetër, plus 5, 7 golat të shënuar dhe vetëm 2 të pësuar. Danimarka është në vëndin e 3, po me aq pikë, por gjithës si ka një kolaborazh edhe pak më të dobët se Shqipëria. Por
është Portugalia tashmë në vendin e parë me 12 pikë, ndërsa Serbia dhe Armenia kanë përshtypje se kanë dalë fare. Serbia ndodhet në vendin e dytë minus. Jo, e ku e di ku qëndron, por problemi është se ata kanë përshtypje se kanë dalë jashtë gare. Unë do të thoja tashmë sa mundësi ka kombëtare shqiptare, një pyetje drejt për drejt për të prekur ndër franceze. Atëherë mundësit janë reale, mundësia është duke pas parasysh goleverazhin. Okej, argumentoa dhe kam një pyetje tjetër. Po. Shqipëria ka mundësi të marrë automatikisht shkojë në play-off. Do të thonë ekipi i tretë. Dhe në këtë moment e themi se kemi arritur play-offin apo. Play-offin e kemi arritur, por më mirë. Ekipi i tretë më mirë në play-off, jemi ekipi pasi golaverazhi të gjitha këto, janë edhe 4 ndeshje. Në 4 ndeshje çfarë mund të ndodhi? Mund të fitosh të 4-ra, të 2 apo edhe mund t'i humbasësh, domethënë varet prandaj trajneri italian shqiptar të themi më mirë, thotë që nuk e panoi para disa ditësh që Janë shakat e ti që bënda, më thënë të që ne duhet jemi ta nashkaluem e euforin, të jemi me këmë në tokë. Edhe në konferencën e fundit për vendimin e kas, ishte e njëta gjë. Por Shqipëria është në play-off. Tani shanset janë që ne të marrim pjesë në finalet e Francë 2016 si vendi i dytë. Dhe kemi dhe një ndeshje më pak se 4 ekipet e tjera, mundësit janë reale realisht për ne të, që ne të kalojmë për erë të parë do ishte një arritje historike kjo, por mundësit janë nëse ne marrim një sukses, një fitores dhe një barazim me Danimarkën dhe me Armeninë luajmë në fund, edhe një fitore me Serbinë këtu në Shkodër do ishte fantastike. Ju keni qenë shumë pranë kombëtares, gjithashtu dhe unë, dhe jemi takuar shpesh herë edhe në kampin ku kuqezit organizohen për takimet e radhës. Pra, cilën mendon se do jetë ajo strategjia e Debiazit? Debiazi është ndoshta në vitet e fundit një nga trajnerët më të mirë që jo vetëm në Shqipëri, por dhe mediat e huaja kanë folur shumë për të, për progresin që ka bërë kombëtarja shqiptare. Ai ka krijuar një grup që nuk ka vetëm 21 lojtar ose 25 lojtar që grumbullohen, por ka 2-3 formacione shumë të mirë për të hedhur në fushë. Po të shikojmë në ndeshjen në Francën, ai la një pjesë të mirë të titullarëve pa thirrur në ekip, por zhvilloi një ndeshje mjaft të mirë me Francën ku arritën të merrin edhe një fitore historike. Kjo është puna që ka bërë Debiazi gjatë këtyre viteve. Ai beson ke forca e grupit, ke lojtarët. Në një media italiane është prononcuar edhe ka thënë që më bën përshtypje ke skuadra e Shqipërisë. Nuk më ndodhur kurrë më parë që një ekip kur zvendçon një lojtar dhe lojtari që del nga fusha duart roket lojtarin që hyn dhe të gjithë ju bëhet shefi për atë që hyn ose për atë që luan për fitoren. Nuk ka rëndësi kush luan dhe kush shënon. E rëndësishme është që të fitojë kombëtarja. Pra është grupi. Po kam dalë në konkluzion faktikisht Drilon për këtë pjesë që ti thua, unë kam përshtypjen se ajo ngjarje për të cilën pak më parë Fatmiri po fliste për në stadiumin e Beogradit, kam përshtypjen se ka unifikuar edhe më tepër grupin brenda kombëtarëve sona pa. Patjetër, kjo ka qenë një. Jeton ti si e shikon ndeshjen me Danimarkën? Apo është shumë herët? Shumë herët. Ne ndoshta në këtë moment flasim dhe si tifoz, por besoj që një rezultat pozitiv. Jo, e mirë është të flasim si pozitiv do ishte shumë mirë, domethënë. Qoftë bazimi do na ndihmonte goxha. Niveli i kombëtarës tonë me kombëtarën Danimarkës, themi, po ta kapësh me individ, me lojtar, jemi ndoshta mund ta kalojmë. Nuk është më Danimarkë e viteve më parë. Danimarka është ekip që ka bërë ndeshje fantastike, por edhe ka pasur humbje që themi ka rraf Armenia dhe kanë rraf ekipet që të nivelit të dytë, themi. Nuk po flasim për nivel mesatar. Pra po thoa që nuk është ato ekipet elita e futbollit botëror. Nuk është më Danimarkë e viteve më parë. Dhe besoj që do marrë një rezultat për gjithë pozitiv në Danimarkë. Faktikisht në Danimarkë, në stadiumin e Kopenhagenit, në kryeqytetin danez, situata ka përshtypje se nuk do të jetë shumë e tensionuar për vetë fakti. Edhe në ndeshjet e më parë kemi marrë rezultate pozitive. Sepse kam mendimin që në këtë stadium më shumë do ketë tifozë shqiptar. Pse ke këtë përshtypje, Fatmir? Kam përshtypjen sepse të është oreks i skuadrës shqiptare, në sensin pozitiv, jo një oreks utopi. Pra, që i ka arë rezultatit i pa të një ëndre për të fluturuar i themin në qëllë. Ja, kjo është një oreks real. Kjo është forse real e skuadrës shqiptare. Që ka arë rezultat një përgatitje sistematike, e një përgatitje me bazë shkencore të prur nga trajneri Debiazi. Tregon, forca e skuadrës shqiptare nuk është më dashti që bën një ndeshje sot edhe flet gjumë nesër. Është në rritje. Shpresojmë të kapësh në një vjetë që shkon në fund. Nuk kemi patur asnjëherë curitë. Ana psikopatologjike, ana psikopatologjike e skuadrës shqiptare. Mas vendimit të kasit, ka arritur në maj më të lartë
që thëm që në neshim e Danimarkët, një në neshët më të buhet e ekipi shqiptar, dohet kjo Danimarkë-Shqipëri. E ke fjallë nga pipajme sportive? Nga pipajme sportive, sepse si shfoli dhe parafoli si pa gazetari ndërruar, ekipi Danimarkët nuk është një ekip që i themë ne përsa i përket vlerave sportive, bëtë diferencë për ekipi shqiptar. A paka shumë në të njëtat kuata, në të njëtat nivele? Ndërsa, tifozëria pëse thash për para më shumë, kam për shtypin, sepse vetë emigrantë shqiptarë të iku në vite, duke qenë dhe pozitë geografike me Danimarkën në shumë shtetë, si Gjermania, Italia, Franca, janë shumë shqiptarë, thëmë që denë dominus në neshë me Danimarkën. Kjo dhe përshka këtë në e turisë pozitive të... Pa tjetër, dhe thëmë që vetëm uroj që në këtë ndeshje, në komisionin e përzgjedhjes së gjyqtarëve, tjetë një gjyqtar cilësor, pra një gjyqtar që të demonstrojë sakt, i themi ne, rregullat e lojës topit. I trembën i gjykimit apo vetëm? Jo, se sa gjyqtar, një gjyqtar cilësor i përgjigjet nivelit dhe kërkesave që ka skuadra shqiptare, ashtu dhe kërkesat e skuadrës danimarkë. Pra nuk flitet për diferencë në gjykim, flitet për një respekt për çiftin që luhet, për vlerat që tregojnë, për cilësinë që kanë dhe për vetë pozicionin që kanë. Pra dy skuadra me 10 pikë, sepse një fitore Shqipërisë automatikisht i thot mirë se djeta i thot vendit kualifikues, pra mirë se djeta vend që cilën ëndra shqiptarët bëhet realitet. Një humbje nuk është e vështirë shumë. Po ashtu siç foli dhe kolegun që kam në krah të djathtë, Shqipëria në play-off e ka siguruar. Play-off ishi siguruar aktualisht, matematikisht ishi siguruar paka shumë, vetëm qofë se fiton të gjitha ndeshjet e vetë Armenia. Janë dhe 4 ndeshje, mos harrojmë se edhe Serbia, apo edhe Armenia, të cilët janë jashtë objektivit për të kualifikuar, atëherë, unë besoj që ekipi serb edhe sigur të ishte në atë pragun e kalimit të fazës, më mirë të fiton të me Shqipërinë se sa të kualifikosht, edhe kjo në asë më tepër në këtë moment. Dhe pavarësisht si Armenia apo edhe Serbia, të cilët janë jashtë çdo lloj objektivi, besoj do luajnë fort dhe faktën Serbia do luajë me prish punë sesa të bëjë pas diferenca me Shqipërisë. Diferenca minus 2, me 10 i thënë 12 pikë. Në katë ndeshje sikur Shqipëria të humbi 3 pikë, 12 pikë. Nuk ka problemi, nuk ka. Po ka rrafë në ndeshje direkte pra. Nuk jam dakord se bish, është problemi sepse me vërtet mund të jesh mund të shkosh në play-off, mos harro se do kesh ekipin. Është akoma herë. Jo, mos vizojmë play-offin. Ne po themi për rrugën e dytë, po pikërisht për vetë dytë, apo shumë fort. Po Serbia do luaj vetëm mjafton që të prish. Po shumë mirë, po ne jemi Serbia nuk ka asnjë shans, domethënë edhe Armenia. Po do të prish punë Shqipërisë dhe jep favorizon ndonë Markën, pavarësisht Shqipëria e ka vetë fatin e saj në dorë. Po. Nëse do fiton, nëse do pastaj do humbas. Nëse po flasim për nivele, siç thamë se Shqipëria është në nivel me Danimarkën, atëherë Serbia është në nivele tash shumë. Akoma herët të flasim për nivelin me Serbinë. Nivelet tash por ato kanë mendimin në formë të keqe besoj. Po jo, kam mendimin që po mirë, po. Sepse është akoma herët, ne duam të kalojmë këtë pengesë nëshën Danimarkës. Pastaj për ndeshjen me Serbinë zakonisht un kam një uri ose duke ditur duke qenë afër ekipeve afër trajnerëve ato përgatitjen tjetër taktik për Serbinë, po problemi çdo ndeshje ndryshon domosdoshmë. Pastaj kur vjen ndeshja serbi ose Shqipëri serbi do kemi mundësi në këtë studio do flasim me mënyrën si organizohet ose çfarë taktike do përdorë ekipi serb për ta marrë dhe duke menduar gjithmonë utopisht si mund ta marrim tavolinë. Pa është akoma herë të flasim për ndeshjen e fundit. Duhet të mësojmë këtë, duam pikë tavolinë, po jo, kam përshtypjen se do zhvillohet, a ndeshja do zhvillohet. Do zhvillohet, po kam përshtypjen dhe me siguri maksimale kam. Tifozëku shqiptar nuk është më i viteve të kaluara. Jo, po ne nuk mund në stadiumet tona sa puni për diashën të momente dhe të diegim diçka apo ja drilon. Ka një ndërgjegjësim nga shoqatat e tifozërisë. Kultura sportive tek ne është rritur shumë. Ndeshja e fundit me Francën tregon më njëherë që qëndrimi korrekt ndeshja më sot. Qëndrimi korrekt i tifozëve shqiptare e cila u manifestua në stadiumin tregoi për vlerat e larta. Po mirë, dakor, po ne jemi shumë tifozë. Ka më një ndeshje kur kemi rezultatin në favorin ton. Sepse kur e kemi kundra ne driloni e di shumë mirë që Marsava ne do të rrisë. Më më një episod në momentin që speakeri do thoshë, "Ju lutem mos hidhni send të forta për paraprintë ngjarjes." Në moment fishek zjarri edhe send të forta që hidhen në fush. E rëndësishme të jenë raste sporadike të veçuara nuk kanë pasur raste të rënda. Mos shkaktojnë themi dëmë të mëlla ose dëmtime në shëndetin e futbollistëve ose të vetë spektatorëve. Sigurisht se ndodhin në stadiumin e Beogradit. Sepse këto janë fenomene që në çdo stadium ndodhin. Po të rëndësishme thash janë fenomene të cilët janë të përkohshme.
dhe të cilët neutralizohen nga siguria, nga policia dhe vetë drejtuesit të cilët marrin përgjegjësisht zhvillimin e aktiviteteve. Unë ju garantoj se nuk ka për të ndodhur asnjë nga ato incidentet që ndodhin në Beograd për arsye se e ke fjalën për Shkodër apo? Po, për Shkodër, për arsye se të gjithë shqiptarët janë të kënaqur me vendimin e KAS, ka qenë një trepikë që ne morëm sepse e merituan ta merrim dhe ishte drejtësia fitoi futbolli, fitoi edhe Shqipëria, domethënë realisht. Dhe të gjithë duke qenë të kënaqur s'kam pse të bëjnë një veprim të tillë që e din do jetë pasohet, që mund të marrë. Din pasohet, patjetër, domethënë. Edhe nuk ka për të ndodhur një gjë e tillë. Po sikur droni që ngrit në Beograd të ngrihet sërish në mbi qiellin e Shkodrës me simbolin e Miloševićit. Çfarë mund të ndodhë? Kam përshtypjen nga ana e shqiptarëve do adrokitet. Ja, nuk do jetë pengesë, nuk do jetë pengesë. Nuk do përbëj pengesë pra. Kam frikën e provokimeve, pra ndaj pyes. Pikërisht pra ndryshimi mi dy tifozërive, sepse pala serbe ka dhënë prova që në stadiumet e Europës ka dhënë shenja shumë negative, ndërsa nga tifozëria shqiptare absolutisht nuk e në një rast të shkputur. Ne kemi qenë shumë pakët në stadiumet. Në të pakët, por shumë korrekt në stadiume. Dhe pikërisht nëse mendojmë një sjellje të tillë nga pala serbe, them që nuk do ketë një përgjigje negative. Do ketë duart rokite. Ne shpresojmë që mos ndodh pasi pasojat nuk është se nuk i dim. Drilon duaj një analizë të detajuar për ndeshjen me Danimarkën, si mund të luajë De Biazi? Dhe kujt i friksohesh më tepër te ekipi danez? Është ende erë. Është ndeshja decisive apo? Është ndeshje decisive, por realisht jemi ende shumë erët për të folur për këtë pasi lojtarët janë me pushime, fillojnë janë kupat e Europës, një pjesë luajnë aty, shpresojmë që mos ketë. Jo, pak a shumë kanë filluar fazat përgatitore tash. Po, një pjesë kanë filluar fazat përgatitore dhe si fillim ne shpresojmë që mos ketë dëmtime dhe për shembull Mërgi Mavra i vuan akoma dëmtimin i cili po vazhdon me seancat rjaftësuese. Pra ne shpresojmë që fillim të kemi një grup të plot dhe më pas skema është një gjë që atë mund ta bëjë vetëm trajneri, dhe ai ka treguar që di ta bëjmë më mirë se kushdo tjetër, duke na servuar gjithmonë rezultate pozitive edhe na kënaqur, duke na kënaqur me futboll. Pasi ne nuk kemi marrë vetëm një fitore ose një tre pikësh, një barazim, por ne kemi parë dhe futboll, që realisht sportdarësit kanë nevojë të shikojnë futboll të bukur. Dhe këtë e kemi parë. Po nana taktike? Nga ana taktike, ndeshjen e fundit me Armeninë është folur shumë lënia. Do shkoj le të themi De Biazi sikur të shkoj në Lisbon në Portugali, më saktë u luajt në stadium Bjermar ajo ndeshje me stadiumin e skuadrës së Bjermarës, por si do shkojmë në Kopenhagen me çfarë idesh për i barazim, për një tre pikësh apo unë besoj që të gjithë e duan atë fitore, por më tepër ne do luajmë. Shikoj, fitore duan gjithë, atë ata luajmë me Brazilin apo me Gjermaninë nesër. Ne do tentojmë, besoj, të paktën tani mendoj që ne do luajmë për barazim, do luajmë më mbyllur, sidomos një teknik italian është gjithmonë skema që ai përdor edhe në ndeshjen me Armeninë, që ne duhet fitonim, luanim në Elbasan, kishim përballë tifozërisë tonë, edhe luajtë me një skemë më pak mbrojtëse. Më pas në pjesën e dytë, duke qenë që pësuam gol që në fillim ndryshoi, futëm tre sulmues, ndodhi ajo që ndodhi, fituam, bëm një lojë të bukur në pjesën e dytë. Por besoj që edhe këtë ndeshje mund të jetë një skemë mbrojtëse, me një sulmues të vetëm si Cikalleshi, pasi Gashi vërtet po kalon një formë shumë të mirë, si edhe Bala Kerjeka, i cili edhe në ndeshjet miqësore në fazën përgatitore ka zhvilluar një performancë mjaft të mirë duke shënuar edhe gola. Por besoj që edhe aty do jetë Cikalleshi, shpresojmë që mos ketë ndonjë dëmtim me skuadrën e tij të re në Turqi, por ai mund ta nisë titular, ndoshta nga krahu të Roshi, por është ende erët për të folur domosdoshmë. Nuk e di pse ka përshtypje se Gashi do ta bënte shumë mirë ancorin. Ndërsa un kam përshtypje që do të lojë më shumë sulmose në këtë moment, në këtë pozicion që jemi, nuk është se do e lojë vetes të rrezikojmë me skemën mbrojtëse dhe të humbasë, pasi është momenti i duhur dhe momenti më i përshtatshëm që ne të kemi bën një lojë të bukur për të marrë rezultatin. Dhe në shumë raste dhe shumë ndeshje shumë të mëdha, domthonë skema të mbrojtëse kanë dalë me rezultat, por ka pasur edhe shumë që kanë dështuar në momentet e fundit. Sepse të mbrosh dhe vjen një moment që do çalosh diku. Ti mund të mbrosh shumë mirë dhe tak sulmon me kundërsul, edhe kundërsulmi jonë është i frikshëm. Është kemi ndaj tashmë nuk është edhe në kamë. Okej, Danimarka jemi të njëjtë nivel, por nuk do thotë që do rrit të shoh skemat e Shqipërisë kur do kundërsulmohet dhe të çndrohet të pres. Me Danimarkën është Danimarka do bëhet pamundur sepse ka ndeshjen e jetës atë. Un kam përshtypjen që ndeshja me Danimarkën besoj do shikohet më shumë në aspektin ofensiv dhe të marrjes së tre pikëve sesa të kur rezultati mund të jetë nga minuta e parë deri në minutën shtesë e lojës. Absolutisht. Është lojë hapur apo? Lojë hapur. Janë dy ekipe të cilët janë me pikë barabarta dhe mos harrojmë që në një fitore çon edhe me 13 pikë. Prandaj në këtë ndeshje unë
duke mos hyrë në kompetencat, në detajet e mënyrës organizimit apo të vendosur lojtarëve, e vetëm gjë që unë për shumë për futbolistë sugjeroj është që të jenë korrekt ndaj vendimit të gjyqtarit, korrekt ndaj vendimit të ansorit, sepse një dalje me karton të kuq në këtë ndeshje prish të gjitha planet dhe asnjëherë të gjithë punën deri tani. Punën po, pra, e vetëm gjë që skuadra shqiptare në këto katër ndeshje duhet të ruaj gjatësinë dhe zbatimin e rrugës së lot. Që do të thotë, një vendim i arbitrit është i padiskutueshëm. Pra, të kenë mundësi të eliminojnë ndryje të rënda që janë në kundërshtim me rregullat e Lëstovit, të kenë të eliminojnë kundërshtimet ndaj trupës gjykimit, të cilët ndikojnë negativisht si në skuadër ashtu edhe në rezultat. Ai që mos janë ata të cilët janë problematik për punën kartonash. Domthonë do shkonë shumë deshë, pak në me ekipet, me klubet që lozin. Si Lila, Cana, janë protagonistë në çdo ndeshje që bëjnë në ndërhyrja për kartona. Se nuk mjafton vetëm forca, nuk mjafton vetëm ajo që mbahet taktika që më fal që aplikon një profesor ose një trajner. Sepse në detyrat që i bën është edhe ana psikopatologjike. Sigurisht. Pra, që të nxjesh jashtë lojë një futbollist kundërshtar, që të ketë mundësi që ai të ndeshkohet me karton kuq. Janë detyra të cilët i jepen para fillimit ndeshje, pra nga kjo pikë pamje. Ne kemi gjetur shpesh herë me lojtar mangut apo. Edhe pikërisht provoja ka treguar që dalje me karton kuq jo vetëm nga skuadra shqiptare, por në ato që kemi parasysh në ne, prish gjithë planet dhe ëndrrën për cilën ti ke nisur një rrugë kaq të burr. Mirë, po Danimarka Adrilon ka një skuadër, le të themi po flasim pak edhe për këtë punë e kartonave që thot Fatmiri. Është një skuadër me një kontingjent lojtarësh jo shumë fizikshëm, pra. Pak a shumë si lojtarë të skuadrës tonë. Të shkatët lojtarë me veprimet e tyre me topi, luajnë bukur, luajnë fort, po, luajnë fizikisht. Nuk ka gigant në fushën e lojës. Si një bender pra. Është i madh, i gjatë, i fuqishëm. Në disa pjesa tjetër janë lojtarë pak a shumë mesatarë. Por është jo sigurt se janë lojtarë serb Ivanović apo Kolarov, të cilët janë lojtarë force. Një klasi të lartë, për shkak luajnë me Chelsea, luajnë me City, janë titullar, janë lojtarë të pazëndësueshëm. Por tekniku i Danimarkës ka bën këtë skemën, domethënë është edhe ai funksionohet ke loja e grupit, vërtet është sulmues si Bender që ka kaluar në disa skuadra me Arsenalin. Po mi bash një perëndim për të karrierës. Nuk është se ka pas, por është shumë kishte emrin se sa rezultatet. Po patjetër, por nuk është se ka shkëlqyer ndonjëherë, domethënë që. Por pavarësisht tyre është thuhet është ujë i vjetër domethënë. Edhe gjithmonë duhet i ruash të nxjerr golin. Edhe në ndeshjen e kaluar ai ka nxjerr golin. Mirë, por ne kemi dy roje shumë të mirë që janë të mbrojtjes. Por ne kemi një mbrojtje solide, po ta shikojmë në ndeshjen me Francën, ne kemi bërë një ndeshje mjaft të mirë, jo vetëm në mënyrën sepse ne fituam dhe shënuam gol, një gol spektakolar, por mënyra mbajtja e topit, ne kishim qetësinë e dur që ka nevojë ta ketë një skuadër. Ne jemi rritur shumë. Mbajtja e topit në mbrojtje tregon besim në vetvete që kanë lojtarët. Qartë. Edhe ta mbash topin në atë lloj mënyre, unë nuk i kisha parë ndonjëherë Shqipërinë dhe me një kundërshtar ka disa ndeshje që e bën këtë punë. Po pra, kjo është tregon rritjen që ka ekipi jonë kombëtar. Dhe besojmë që me këtë rritje që ka dhe këto lojtarë kualitativ, shanset janë shumë të mira që ne të fitojmë edhe me Danimarkën dhe të shkojmë si vendi dytë në Francë 2016, por pse jo edhe si vendi i parë? Pasi Drilon unë e kisha përpyetur këtë faktikisht Drilon. Driloni thotë kemi vendin e dytë, pse jo edhe vendin e parë, por unë do të pyesa Fatmirin, shikon ti nuk je dakord për vendin e parë? Apo shikon të vështirë? Duke marrë parasysh faktin që skuadra e Shqipërisë ka 10 pikë dhe ka një ndeshje më pak se të gjitha skuadrat e tjera të grupit. Pa qenë skeptik dhe pa qenë utopist, se unë zakonisht nuk shoh ëndër. Ne do të jesh çiftovë pak. Do të jem realist. Unë e thash pak më parë, oreksi i ekipit shqiptar nuk vjen si rezultat i një utopizmi të cilën nuk din se ku arrin. Vjen si punë, vjen është një ngjitje e sipër. Është një ngjitje e sipër që është rezultat i forcës reale që ka, i eksperiencës, i lojës kolektive, i racionalizmit të forcave që përdor gjatë 90 minutave, sepse kemi thënë që rezultatet janë nga minuta parë në minutë. Pra, edhe ekipi shqiptar është përgatitur për këtë mënyrë. Dhe gjermanët bashkohore dalojnë vetëm ulni kokën vetëm kur bie biri fundit. Dhe një nga arsyet që tash i dëgjohet me shumë forcë edhe shumë ekipe MZ kanë arritur që të hedhin sytë dhe kthjetrat tek lojtarët e ekipit shqiptar. Pa shohim performancën e cili i përgjigjet realitetit. Është një performancë bashkëore apo jo? Makato një bër nami për lojtarët shqiptar. Pikërisht pra, sepse duke pak të pse thash pa ngul kam. Oreksi është një oreks real.
Nuk është oreksi që do të hajmë tas me gjell edhe të flej gjumë. Ja. Ky oreks që ka ardhë, I themi në shpërbët një energji potente për të mposhë çdo lloj kundërshtari. Prandaj e vetme armë që do të ketë parasysh skuadra shqiptare në ndeshje me Danimarkën është kjo zbatimi me korrektësi dhe qetësia ndaj vendimeve të trupit gjykues. Po, ja thonë do thoya pse mos të pse ndoshta nuk është pse mos të ndërrojmë, por realiteti është ky. Kemi marrë 3 pikë në Portugali, në brenda fushës Portugalisë. Kemi barazuar me Danimarkën, kemi po ndeshin tjetër me Danimarkën dhe morëm 3 pikë të merituara me Serbinë. Përse ashtu si shkojnë në ngjarjet. Dhe atëherë, pse mos shpresojmë që jemi të kemi edhe vendin e parë, sepse keni ndeshje më shumë, as më tepër ke edhe ndeshje të dy ndeshje kanë në Shqipëri. Po unë do të thoya kështu. Ti je pjesëmarrës? Çiko, me Portugalin, pse mos të ne shkuam për bazim dhe morëm fitore? Dhe pse mos lozim edhe këtu për fitore të marrim fitore? Ndoshta atje shkuam edhe për mos të marrim rezultate të thellë. Mund kisha mendimin se po, unë marr mendë deklaratën e trajnerit që thashë, "Shikon, ne nuk shkojmë për shëtitje dhe nuk shkojmë për të parë për të marrë autograf nga trajneri nga lojtarët e Portugalisë, por shkojmë për të marrë pikë." Dhe atë e bëri shumë mirë. Patjetër, por me një kundërshtar si Portugalia, atëherë nuk ishte edhe Cristiano Ronaldo në formacion, ndërsa të kesh lojtar më të mirë në botë kundërshtar, besoj që do jetë pak e vështirë. Por ne kemi pasur edhe ndeshje, kemi pasur ndeshje të tjera, domethënë kemi pasur holandezët nëse këto të ekipi holandez kishte hyrë me Vanistaroni me shok dhe jemi mundur në minutat e fundit dhe kjo fal ndihmës si dha arbitri kryesor në atë ndeshje. Patjetër ka pasur. Po flasim disi me skepticizëm, por nuk i bën përshtypje fakti që skuadra e Shqipërisë është skuadra që ka psuar më pak gole nga të gjitha skuadrat e tjera nga të nëntë grupet, apo jo Drilon? Po. Prandaj e tham pak më sipër që kemi shanse reale, sepse jemi vendi i tretë më i mirë deri në këto momente që flasim, pasi kemi një gol averazh mjaft të mirë, fal edhe 3 golçit nga kas. Pasi jo, nuk është për ta marrë me ironi sepse ne ishim minus 3 gola para të sa mbajsh. Është fal dhe këtij 3 golçi, domethënë që shkon gol averazhi jon kaq mirë. Jemi plus 5. Edhe jemi më mirë se Danimarka patjetër. Dhe besoj që shanset janë të mira, kjo tregon që ne kemi një mbrojtje solide. Tregon që lojtarët janë pozicionohen mirë, i bën shumë mirë ato detyrat që thot tekniku në mbrojtje. Dhe ja ku është rezultati. Pastaj një bravo meriton edhe portieri Berisha që ka zhvilluar performanca fantastike në çdo ndeshje. Të gjithë lojtarët faktikisht janë për të përgëzuar, por për më tepër i përgëzojmë si skuadër sepse nuk mund t'i ndajmë me individ. Jeton e para në grup, thamë deri tani lëm vend dytë Portugalinë apo do lëm vend dytë Danimarkën. Nëse pretendon të dalësh në vend të parë, i bie tjetër në vend dytë Portugalia sepse është edhe plus 3 pikë nga rivalet që jemi ne dhe Danimarka. Por që pavarësisht se duket shumë e vështirë, nuk është e pamundur. Nuk është e pamundur sepse kam vetëm 3 ndeshje. Kam këtë mom 3 pikë atje, që nëse fitojmë apo marrim rezultat pozitiv me Danimarkën, thotë edhe një bazim ne jemi 2 dhe jo më 3 pikë me diferencë me Portugalinë dhe kemi paqë ndeshje sa ekipi kundërshtar. Kështu që Portugalia është 12 pikë është në vendin e parë. Ke 2 pikë diferencë. 2 pikë, ai bën 1 pikë, lëvizme 1 pikë, por imagjino të marrësh një fitore me Danimarkën, dhe atëherë shikon se si shkon në ligje. Edhe një barazim nuk është keq me Danimarkën, sepse ke dy ndeshje, ke ndeshjen me Serbinë që do fitohet për arsyet e tjera, jo nacionalizmi. Po edhe një ndeshje në letër të lehtë, në letër të lehtë. Edhe me Armeninë që nuk ka asnjë objektiv që duhet Armenisë të marrë të bëjë. Jo, nuk ka ç'i duhet. Armenia do luaj futboll sikurse ka luajtur edhe skuadrat e tjera. Edhe ishin ata të trefia, pavarësisht se kanë dalë jashtë. Ishin faro, ishte asnjë lloj objektivi dhe mund të ndyhër ekipin grek. Është qartë pra. Po, patjetër, sepse me ekipin grek është histori tjetër, nuk mund të fusim Armeninë me Greqinë. Por besoj që në këtë rast Armenia i ka mbyllur të gjitha dhe Armenia ka treguar që ndoshta zhvillon një futboll të mirë në pjesën e parë, por e humbet gjithmonë pjesën e dytë. Siç ndodhi me ne me Portugalinë, me gjithë ekipat kështu i ka ndodhur. Kjo sindrom ja kaluam ne domethënë, sepse ka qenë sindrom ajo që edhe në fund të fundit vendi i tretë. Flasim në vendin e tretë. Faktikisht se po ndërpres fatmir, në vendin e tretë duhet të jemi shumë të kënaqur dhe shumë të lumtur. Jo, problemi është se ne kemi arritur në një fazë tash që kemi marrë sikur se pretendon më shumë. Jo, unë do të thoja. Po a do ta ndihmojnë në shpyetja skuadrën e Shqipërisë dhe teknikun dhe Biazi fakti që ne tashmë kemi siguruar objektivin. Pikërisht pra. Se objektivi jo ka qenë pikërisht në këtë moment më shumë se sa vlerat e një trajnerit nuk mund të flitë për asgjë tjetër. Këtu qëndron sekreti
dhe profesionalizmi ose kualiteti, backgroundi i një drejtuesi një skuadre. Pra, kur flasim që skuadra është një skuadër që luan në mënyrë kolektive, ku plus minus të gjithë niveli lojtarëve tanë është i njëjtë, arma sekrete e një trajneri që e themi që ka një background, kualitet, ka një emër të shquar ose nga shteti, nga futbolli për cilin ai vjen, ashtu ta ruaj këtë ritëm të skuadrës shqiptare dhe të nxjerrë asin në mëng, ta përdori siç në këtë moment që të realizojë me sukses ëndrrën e skuadrës shqiptare. Ai do të jetë objektiv. Do të thotë, është ndër edhe në fillim ku vendos trajneri kombëtar, tham që është trajner emergjence, shumë ekipe të sërish sa e merrin në momentin që ishin në vështirësi, si te Kievo, Sampdoria apo te Atalanta, është ishte pikërisht Debiazi që në momente vështirësie ishte trajneri, themi, shpëtimtar. Tashin në këto neshje nuk flitet më për skuadrën. Tani është trajner, falë. Është trajneri që vendos. Po pikërisht. Merita suksesi dhe dështimi. Pavarësisht se kemi edhe lojtarë të cilët janë goxha të kvotuar, domethënë pjesë më madhe e lojtarëve tam në përfitën në për media, për temë transferimit drejt sërish sa në Francë apo në ekipet gjermane. Që thotë edhe niveli i lojtarëve apo emrat dhe bursa këtyre këto mund ka shku goxha domethënë është. Po kjo fal fakti që përveç se po luajnë mirë me ekipet e tyre, janë kanë bënë paraqitje të shkëlqyer edhe përgjatë. Ajo ndeshja e kontratës është vitrinë për çdo futbollist, është vitrinë e secilit futbollist, domethënë ndeshja e mirë me kombëtarën është. Është maja e futbollit për çdo lojtar, edhe krenaria. Po drilon. Po thoja për grupin, kontingentin që ka ekipi kombëtar. Një pjesë e mirë e lojtarëve të kësaj përfaqësuese tani po kërkohen në merkato, por duke filluar nga mbrojtësi El Seydysa, që është 24 vjeç. Kam dëgjuar që e kërkon edhe Chelsea. Një media angleze, media e Chelsea-t, shkruan që është interesuar Jose Mourinho, pasi është një lojtar edhe e cilësojnë si një ndër lojtarët më të mirë të rinj në Europë, për arsye sepse është i fort fizikisht, luan në dy pozicione, në të majtë dhe në të djathtë, është statik dhe shumë i mirë në mbrojtje. Ka pak mangësi, krahasonin me serbin Ivanovic, por Ivanovic ka aftësi më të mira edhe duke shënuar, pasi e ka shënuar shumë gola decisive me Chelsea-n, ndërsa Ysaj nuk e ka këtë, po themi këtë aftësi, por me rritjen, pasi është shumë i ri, do perfeksionohet edhe për të shënuar gola, po themi. Por përveç Ysaj, që është një lojtar mjaft i mirë që kërkohet nga Napoli, e kërkon tekniku, ishte tekniku i tij Sarri, Kaçe është vlerësuar nga mediat portugeze si një ndër lojtarët më të mirë të rinj në këtë periudhë dhe mund të investojnë Porto, Benfica, ekipet që po të shikojmë në vitet e fundit. Golin shënuar ndaj Francës ishte i mrekullueshëm apo? Patjetër, por po të shikojmë vitet e fundit Porto ka bërë një super menaxhim, ka bërë merkato, blen lojtar 5 milionë euro, 4 milionë euro dhe i shet 20-30. Dhe Kaçe ne kanë sugjeruar mediat portugeze El Mundo Deportivo për ta bler. Pasi është një lojtar që është i qetë, garanton sigurinë në mesfush, është një lojtar mjaft i mirë, krahasojnë me tipin e Pirlos. Pra ka një grup lojtarësh që janë shumë të mirë dhe kërkohen në merkato. Sokol Cikalleshi, tani ka kaluar në Turqi ke Başak Şehir. Në fillim ishte ke Kuksi, para një sezoni, u ble për 100 mijë euro nga Rijeka në Kroaci. Apo jo? Po, është qartë. Zhvillovi një sezon fantastik aty dhe u shit për 1.8 milion euro në Turqi. Pra ne kemi lojtarë shumë të mirë që po zhvillojnë performanca fantastike me ekipet e tyre dhe po kalojnë, po hedhin hapin e madh drejt Serie A, drejt Bundesligës. Ka diçka, që ti ishte Sokol Cikalleshi me shtetësi italiane apo franceze, ai jo vlerë dhe ishte shumë e lartë. Shumë e lartë. Patjetër. Është ndër sulmuesit të themi të ri, shumë të fuqishëm, por edhe që janë decisiv. 4 milionë euro bën aktualisht një sulmues që ka ardhur të Kuksit nga Brazili. Por duke ditur që Brazili është brazilian. Pra vetëm Brazilia. Megjithatë edhe emri i lojtarëve në skuadrat shqiptare me këtë performancë që po tregon dhe një vlerësim që po i bëhet këtyre. Një tjetër autoritet, një tjetër. Hapi i parë sot i themi ne është kaq. Më vonë brezat që do vinë edhe Shqipëria duke integruar ose duke qenë pjesë përbërëse më vonë e Bashkimit Evropian, do ndryshoj dhe imazhin, do ndryshoj çdo gjë në infrastrukturën sportive. Një lojtar i ri zbler nga Inter për 1.3 milion euro. Për të Inter, Manaj. Rejmane, pse u blen nga Inter, pse kërkoi nga shumë ekipe, ishte domun në tratativa me Juventus dhe Inter ofroi gati 300 mijë më shumë se sa Juventus dhe mori. Është një lojtar, të themi lojtar që do lozë me moshat pra, Inter dhe katroni i tij vlen 1 milion 300 mijë. Pa duke krahasuar shifrat e sotshme me shifrat e djeshme,
flasim për një diferencë shumë të madhe. Sigurisht. Kështu që ne themi që koha nuk kishim lojtar do të dëmtohej Lala, dhimbje koke, jo pa, ka qenë kjo pra, ju ka munguar ekspozimi i futbollistëve tanë. Ju ka munguar, ajo themi, edhe specialistët transferta ose këto menaxherë nuk kanë qenë në cilësinë e durë. Nuk kanë punuar më shumë edhe pjesa e lojtarëve të ardhur nga treva. Nga treva. Pikërisht. Kemi edhe scout shumë të mirë që kanë bërë këtë selektim, këto lojtarë që kemi zgjedhur, pasi nuk kam më probleme tani. Debiazi ka problem këtë fusin fush dhe jo të mendoj për lojtarë që s'kam të scout. Sigurisht. Ne pam ndeshje me Francën. Ndeshje me Francën që la një pjesë të mirë të titullarëve dhe në fund arritëm një fitore shumë mirë me një futboll prapë shumë cilësor. Ke Deschamp kishte ardhur me skuadrën e tij me skuadrën më të mirë. Nuk kishte marr Benzema për arsye se sigurisht me lojtari radh i Atletico Madridit Griezmann, një ndër lojtarët një ndër sulmuesit më të mirë të botës për momentin. Patjetër, kishte Pogba. Nuk mund të thuash që Franca kishte ardhur me mungesa. Jo, s'ka fare, nuk ka mungesa, ishte ekipi i nisur për futbollistët, po ndiqet edhe nga trajnerët. Rasti më të mirë kemi Gegen që bled nga një skuadër për drejtuar një ekip. Ilir Biturku, një tjetër trajner shumë cilësor. Flasim për nivelin cilësor. Pra, se futbolli kërkon edhe një rritje të nivelit për drejtuesit e skuadrave. Dim që shumica e trajnerëve janë të pajisur me licencën A, Coverchance. Pa tregon edhe për punën me dinjitet. Licenca ka marrë dhe tani, pa nuk është ajo problemi. Pa puna është kush është aji që ditë të trajnon të menagjoj grupi se... Këtë është në kompleks, të lutëm, sepse një skuadër, një drejtusimi, nuk mund të bëj futbol ose të ketë cilësi kur s'ka komplekse, kur s'ka terenë, kur s'ka... Flasim terenin e Kuksit, Durrësi, Tirana, Vlora, pra rritja ose ndryshimi infrastrukturës ka sjell ndryshime të pamuhshme cilësore dhe sasiore tek futbolli jon. Rasmi freset, ndërtimi i stadiumit të Shkodrës nga i për të pritur për të zhvilluar ndeshjen ndërkombëtare. Do të jetë gati fatmir për patjetër po, me këto investime. Patjetër po, nuk ka më dyshje që stadiumi në fakt kryeministri Rama në një edhe po ta shohësh në Twitter ftesa që bën kryeministri serb është që takohemi në stadium për ta në Shkodër për ta parë në lojë që po. Vlerësimin që bëhet po të shohim punimet që po ecin me ritmet ngadalta më duket mua apo jo. Jo, po të shohësh punim sepse ne jemi largë ose jemi të jashtëm. Një jo janë procedura më shumë i themi 2-3 gjëra burokratike. Po të shoh interesimin e Federatës Shqiptare të Futbollit. Por ta ndërtuar në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, por ndërtuar këtë stadium me vlera bashkore, me standarde të UEFA-s, të FIFA-s, janë shumë domethënëse dhe është një realitet i pamohshëm që neshen Shqipëri-Serbi do zhvillohet në stadiumin e qytetit Shkodrës, ku pa dyshim, një stadium i ri duhet edhe një dhuratë tjetër e re për skuadrën shqiptare. Inshallah është një augur i mirë kjo. Le ta mbyllim këtë pjesë me kombëtaren të nderuar miqë të Adrianet dhe le të prekim pak skuadrat shqiptare të cilat kanë zhvilluar ndeshjet e para të turnit të parë të Europa Ligës. Drilon Laçi për ekipet u largua. Partizani gjithashtu u largua, i vetmi që mbijetoi është skuadra e Kuksit. Kalon në turin e dytë përballë loket ekipin Maldos të Podgoricës. Kuksi ka kaluar me rezultatin e përgjithshëm 2-0 Torpedo Zhodino. Ka zhvilluar dy ndeshje mjaft të mira. Ndeshjen e parë e kanë parë në Qemal Stafa, u fitua 2-0. Me trajnerin e ri në fillim ishin skeptik një pjesë e mirë e mediave, analistët, sepse Kuksi u formatua dhe njërë nga e para. Ndryshon u largun shumë lojtarë, erdhën lojtarë të tjerë brazilian, trajneri, stafi teknik. Edhe trajneri po ta marrë nga njëra anë ishte drejtori teknik që tani u bë trajner. Dhe në këto dy ndeshje që ka zhvilluar, ka treguar se mund ta bëj shumë mirë këtë punë. Duke kaluar në turin e dytë. Ka afruar lojtar cilësor, ka në skuadrë një lojtar si Pejc që gjithmonë tregon veten dhe mban barën e sulmit, pasi në ndeshjen e parë shënovi një super gol, duke vulosur gjithçka. Por në ndeshjen e dytë humbi një penallti, por është e parëndësishme pasi ishte minuta e fundit të minuta 75 dhe Kuksi e kishte të siguruar kualifikimin. Ndryshe mund të themi për Partizanin. Po me Laçin çfarë ndodhet? Ta prekim pak më fund Partizanin. Laçi. Laçi që më shumë premisa për të kualifikuar, ndoshta edhe më tepër se sa Kuksi apo. Jo, realisht po. Jo, ka fjalën se ekipi kundërshtar, rivali i tij, Inter Baku ishte shpërbërkot e fundit, kishin probleme financiare. Kishte disa probleme Inter Baku, por u fol gjatë
periudhë. Laçi zhvillovi dy ndeshje mjaft të mira, si në ndeshjen e parë në Laç, duke marrë një barazim 1-1, por që realisht merituan më tepër për atë që dhanë në fushën e lojës. U ndeshkuan nga ndeshja e parë, pasi në Azerbajxhan dolën 0-0 dhe rezultati gjithmonë goli në fushën kundërshtare vlen më tepër. Tekniku Cungu ka bërë një punë të mirë, kjo pa dhe me fitimin e kupës kundër Laçit, kundër Kuksit. Po. Dhe faktikisht i kishte thënë në një emision ku kemi qenë edhe bashkë të ftuar në këtë studio, Laçi është më pranë kupës së Shqipërisë sesa Kuksi. Mendim të kundërt kisha unë, isha më pranë Kuksit. Po, më pranë Kuksit. Po, realisht, unë e bëra domethënë këtë, po themi këtë prognoz për arsye sepse Laçi ka një trajner që në këto vitet e fundit është një ndër trajnerët më të mirë në Shqipëri. Ka bërë një punë fantastike me Kuksin, duke bërë historinë, duke çuar deri në play-off, në fazën e play-offit. Para disa vitesh vjen sepse në atë periudhë pati edhe disa skepticizma që lidhur ishte drejtor sportiv Sulejman Starova, këto debatet. Më vonë largohet dhe merr Laçin. E merr Laçin e ngre. Bobi se po të ndërpres gjithandej ka probleme me këto mosmarrveshje apo. Po, gjithandej ka probleme edhe me Partizani, por po flasim për Laçin. Tani ka zhvilluar një kampionat relativisht të mirë. Ekipet po e shifnin si macën e zezë Laçin, sidomos në fushën e saj. Ishte këtyre në të merë për gjitha ekipet e superiores. Të gjitha ekipet e superiores kanë numër në Laç. Në kup bëri atë që prisnin ta bënin të gjithë Kuksi, e bëri Tekniku Cungu, fitovi me dy gola spektakolar, me dy gola të përgatitur. Ishte Tekniku Kuksit, a? Po, me dy gola të përgatitur në stërvitje. Por ishte i pafat, po themi, në Europa League nuk i eci për arsye dy barazime, por të skualifikosh me barazim nuk është një gjë e madhe. Po Partizani? Partizani gjatë kësaj periudhe ka pasur një ngërç, u ndryshuan trajnerët, Sulejman Starova vjen në drejtimin emergjent për arsye se ishin kupat e Europës përpara, merr skuadrën, pati disa. Ky trajner emergjent apo problem që drejtë nuk e vjen emergjent largohet si ekipin. Po me emergjent largohet. Po me emergjent largohet, aty është dilja. Po. Pati edhe ndryshimin ekip, ikun shtylla ekipit, po themi Ramani. Ikën disa futbollistë. Ramani ishte një ndër mbrojtësit më të mirë, u vlerësua dhe talenti i sezonit në fund të vitit. Gjithashtu Cuculi zhvilloi një sezon mjaft të mirë në Krahun e Majt. Nuk e di pse i lçoi Partizani këta lojtarë. Tani ajo është përgjegjësi e Partizanit, drejtori sportiv, presidenti, janë politikat që ndiqen në klub, por realisht për Cuculin u fol për arsye familjare, u largua për të shkëndija Tetovës. U mundua të afronte në merkato lojtarë cilësor, afrovi Plakun, Kalarin, Tafilin, ishte mesfushorin e Vllaznis, por pati një problem, një ngjarje. Asnjë nga ka tre lojtarë që ti përmendë si vlerë të fundit, si përforcime, ata ishin ai problemi i Partizanit në këtë eliminim të papritur, le të themi. Po, ka patur edhe një ngërç mes kapitenit, nderi me xhipi dhe ka patur përplasje me Bobin Rrezik. Po, me trajnerin, edhe vetë trajneri e pranoi në konferencë për mediat që është unë vendos më të mirën për skuadrën, pra nuk është lideri, domethënë, që do fusim kapiteni. Ishte taktika e Bobit shkaku i humbjes së Partizanit. Por realisht në pas ndeshjes, sidomos pas ndeshjes së dytë, trajneri i Partizanit deklaroi që ne kemi bërë një ndeshje të mirë, kemi luajtur futboll që të Europa League, do më thënë, me topa të shpejt, vertikalizime, krose. E ku do të diqot dhe këta i pa politikim? Realisht, ajo që flitet në media dhe ajo që u pa në ndeshje, ishte një ndeshje. Në fakt, Partizani ka luatë shumë mirë për gjatë ndeshje së këtimit, po i mungoj goli, mungoj ajo freskia në repartë në sunë. Niveli ekipi danes ishte shumë, është të pakëm në emër dhe në. Nuk është se ishte për meritë ekipi danes për më tepër. Po shiko, në ndeshje në parë fitohen me rezultatën 3-1 dhe një gol në fund i dha pakës shpresë Partizani, dhe më të ishte rezultatën 3-0. Në ndeshje në dytë, pjesën e parë, Partizani realizojnë mbi 10 raste, por që nuk kishin finalizim, ndërsa pjesa e dytë arriti menaxhimi i Milojën. Shiko, dua të them për golin. Po, për golin e tretë që psoi Partizani në Norvegji. Ai ishte një gol që u fol, domethënë realisht nuk ishte gol, por për arsye të ndryshme ai u quajt gol pasi UEFA kështu vendosi domethënë. Ndërsa ndeshja që u zhvillua në Qemal Stafa ishte një ndeshje që Partizani nuk hyri në fush për ta fituar. Jo se lojtarët nuk dhanë më të mirën, por të lesh në stol një lojtar si Nexhipi që
është të gjithë ambientin, por edhe tifozeria kërkoi rreth minutës 60. Por kur hyri bëri diferencën dhe u pa që një ndërtar më mirë të superiore sa pa. Me fusha e Partizanit kishte nevojë për një xhipin, në momentin që ajo në fushë nxorri 3 asis. Një nga këto topa që ishte një gol i sigurt, nuk e di, por plaku e humbi domosdoshmë në një mënyrë krejt e habitshme. Pra, në momentin që hyri në fushë ndryshoi loja, por ishte edhe një gjë tjetër që hyn në xhipi dhe del jashtë Mazrega, lojtari më i mirë i Partizanit deri në ato minuta. Pra këto ishin zgjedhjet e teknikut nuk reportuan efikase. Por thjesht po Partizani në këtë ndeshje, në këtë provësim nuk tregoi vlerat e tij dhe pa çka tipit Allegro të Bobit. Ju sot keni edhe bluzën e Partizanit, bluzën e kuq apo jeni të kosa po? Jo, nuk ne arbitrat futbollit zakonisht unë si profesionist në fushën e gjykimit specialist ne shohim vetëm detyrat dhe funksionimin si bashkëpunon kryesori me ansorët. Por duke mos qenë kësaj fushë, po vetëm me dy fjalë them që Partizani nuk tregoi vlerat e vet dhe pse tipi Allegro i Bobit, një tip me vlera bashkohore, nuk justifikoi i themi ne skuadrën e tij në këtë takim me një skuadër si që ishe e kësaj në rëgjithë që them që nuk ishte një blerat e një skuadre cilësore. Po mirë që edhe Shkëndija dhe Durrës dështoj, sepse do kishe... A da në problemet që shpole dhe para folësit, janë problemet në... midis skuadrës. Po, rezultat në parë, edhe pse u folë do kemi përmbysje, do marë rezultat pozitivë, do kualifikomi... Bëj një analizë kuksit, me që se dhe tifozi kuksit. Po, të mbajtë në Partizan dhe kalëm të kuksit. Më që një bindi që Partizan nuk është të kalëm të grumën ashtë më tepër dhe kishë një bindi që nuk dëmërë të rezultat pozitivë pas atyre të jemi konflikteve dhe mjetë ekipit dhe trenjerit. Me edhe kesh për Laçin cili zhvillën e shumë të mirë. Laçi nuk ka rukejt se Laçi ju mori kupën, nuk... Qënë si ka, jo. Kupa ishtë një ndeshë, ishtë një finale, dhe Laçi është ekip shqiptarë, nuk mund të bëjmë të fozlik për ekipin... Dhe qartë, se bërë, jemi në kuatën edhe kuatën shaka. Laçi zhvillën një ndeshë shumë bukur dhe nuk kualifikuar. E ku mund të ndodhe të themi me Kukshin cili ishte më racional, rritit të mbronë të atë rezultat 2-0 që mojnë në Qemal Stafa. Mojnë rezultat shumë pozitiva. Shumë pozitiva. Absolutisht. Edhe pse faktore fushë nuk mund të quhet, domethënë që kishte favore për faktoren fushë në Tiranë ishte mund të ketë pas maksimum 50 tifozë se shumë pak. Jo, ka pas tifozë. Realisht nuk ka pas tifozë, ka pas. Ishte shumë pak. Shikoj, tifozëria kuqçane, të cilët janë të mobilizuar nga Kukshi nuk erdhi dhe ishin në shumë pak tifozë të ardhur nga. Se munguan nëse ke informacion. Për arsye të shmimit të biletave. Shmimit të biletave dhe konfliktit që kishin me unë nuk besoj. Dua të kundërshtoj pak në këtë pjesë që thua se ishte çmimi i shtrenjtë i biletave për arsye se presidenti Kukësit ka bërë atë që asë një president nuk e ka bërë më parë duke hapur ndeshjen për stadiumin për një pjesë të mirë të sezonit, në ndeshje decisive me Tiranë. Që ka ndodhur me Korçën dhe me Vlorën, kurse ka ndodhur me Kukësin. Jo, pra Kukësi e ka bërë shpesh e ka bërë presidenti dhe më përpara, para 3-4 vitesh Kukësi nuk e njifte njëri. Tani flasim Kukësin e Europa League, kaloi turën e parë, turën e dytë. Pra tifozët duhet të jenë mirënjohës presidentit që ka çuar Kukësin deri këtu dhe ata duhet ta kishin mbushur stadiumin atë ditë. Absolutisht, por ka diçka tani. Bileta nuk duhet të mëtasë para sin gjeografike në vetë Kukësit dhe ata tifozët vinin nga Kukësi, se flasim atë që është realitet, nuk po kalon nga ana ekonomike, por të vinë nga Kukësi në Tiranë dhe gjithë të mobilizohen vet dhe të paguajnë edhe atë çmim biletë, nuk është se po kur ka qenë ndeshja me Tiranën, ndeshja me Partizanin, ndeshja me Teutën, mos i prekin këto, mos i prekin këto drilot. Do të thotë gjë tjetër, ta sigurisht se ndeshja me Teutën dhe me Tiranën është për pjesë më të madhe ka mbulur bashkia dhe presidenca transportit. Transportin dhe pjesën më të madhe të biletave. Kështu që në atë ndeshje ajo që doli dhe që kundërshtuan tifozët ishte çmimi i lartë i biletës dhe mos mobilizimi i bashkisë dhe presidencës për transportin e duke shtuar këtu sepse harrua edhe ekipin e Skënderbeut që shumë shpejt. Jo, ekipin e kemi lënë. Nësa, për sa i përket Kukësit, po. Për sa i përket skuadrës Kukësit, i tha, kam një siç lexova sot në shtyp, që them që në këtë ndeshje që do zhvillohet këtu në Qemal Stafa, drejtuesit e skuadrës, presidenca ka vendosur ulje çmimit të biletave për të pasur një pjesëmarrje sa më të madhe të tifozërisë për i Kukësit, po. Sepse është marrëveshje me Gjici, pa ka menduar që po tifozërinë, pra këtë morin armatën e tifozërisë kuksiane të toleroj në çmimin e biletave duke menduar një pjesëmarrje sa më të madhe dhe aktive dhe shumë të fuqishme në këtë ndeshje që do zhvillohet në ndeshjen e parë të turit të dytë për kupat. Është një ndeshje që në themi ishte kishte
fat në shortin e hedhur, domethënë në kundërshtarin. Dhe besoj është ndoshta niveli të torpedës, po ndoshta diçka më ulët, më ndoshta mund fazës. Edhe fat, po edhe merit, sepse të arrish deri aty të kalosh të dy ndeshjet. Mirë në Qemal Safa zhvilloi ndeshjet mirë, arriti të fitonte, por edhe shikoj, edhe në Bielorusi bën një ndeshje shumë të bukur, domethënë në kral lëvizën shumë bukur mbrojtësit dhe krau i madh brazilian i madh domethënë ishte shumë herë dilte, domethënë jepte topat që mund të ishin shumë herë shumë i gola, jepte atë. Dhe penaltia humbën nga Peçë në atë moment që ishte gol fitor, ishte goli i fitores domethënë ndeshjes, pavarësisht kualifikimit, sepse me 2-0 në atë moment. Kusht ishte i kualifikuar, por kjo tregon që ka bërë një progres të jashtëzakonshëm dhe e meritoi plotësisht kalimin në turin e dytë. Dhe ka bërë domethënë largimet e Kuksi kishte shumë largime, dhe të pjesën më madhe ishin titular dhe nëse nuk gabon, pjesa më e madhe këtyre në janë larguar me konflikt me ekipin me dhe me presidencën. Po, ka pasur edhe konflikte. Ka pasur, dhe një pjesë janë edhe kanë shkuar edhe në ankimime. Ndërsa afrimet e reja, të cilët ishin lojtarë që deri ku ne nuk i njihnim, por që janë për mua janë lojtarë shumë pak në dy ndeshje që kemi parë dhe më mësoj që u zhvilluan, janë lojtarë shumë shpejtë dhe lojtarë që janë tipik brazilian. Le të flasim pak edhe për ekipin e Skënderbeut. Ka një ndeshje të decisive ditën e mërkurë. Si po përgatitet në kampin korçar kjo ndeshje dhe cilat janë pritshmëritë e tyre? Skënderbeu ka nisur prej disa javësh fazën përgatitore në Austri. Tashmë është kthyer në Korçë ku po ka bërë disa përmirësime, duhet të përmendë pak. Do i flasim, do ka bërë një ekip, ekipi ka qenë i grumbulluar. Në fakt tekniku Josa ka mbajtur një ekip lojtarët që kanë qenë deciziv në sezonin që u shpall kampion. Ka bërë një merkato të mirë, ka afruar në ekip lojtarës si Salido, lojtari Komtares, është afruar vetëm për ndeshjet e Europa. Është edhe një ekip, një lojtar bulgar. Po, edhe një lojtar bulgar, një sulmues bulgar, ka afruar vetëm ato lojtarë që ekipi ka nevojë, duke pas parasysh që sezonin shkuar ka bërë. Është qartë, sepse paga shumë Skënderbeu është i kompletuar, ka 4-5 vite. Është një ekip 5 vjet dhe kampion në Shqipëri, tash është një ekip i konsoliduar. Është grupi, janë konsoliduar lojtarët, njihen mirë njëri me tjetrin, të gjithë lojtarët kanë rinovuar kontratat, madje një rinovim spektakolar që ai te Fik Osmanit apo. Po, te Fik Osmanit që rinovon në avion edhe shuan, unë nuk ndoshta nuk jam futbollist i mirë në botë, por ama jam i pari në botë që firmos në avion. Faktikisht ti ku shuat për këto. Po, u morën e ti në skuadrat ku ka luajtur si me Teutën apo edhe në skuadra të tjera. Pra Skënderbeu i ka shanset e reale për të kaluar në këtë tur, për arsye se edhe ndeshjet, pjekuria që ka arritur në Champions League, pasi ka 4 vite që merr pjesë në këtë kompeticion, duke dalë i pari në kampionat, ka arritur një eksperiencë, grupi është i njëjtë, nuk ka pasur largime dhe shanset janë realisht të mëdha që Skënderbeu të kalojë në turin e tretë të Champions League. Po, gjë që ka bërë dhe sezonin e parë, domethënë duke u kalon një fazë, u kualifikuar dhe kalon automatikisht në kupat e në UEFA. Në kupat e Europës, thonë. Në UEFA, Europa League. Nëse kujtohemi para 2 vitesh ishte Kuksi dhe Skënderbeu, të cilët të dyja mund të kalonin në fazën e grupeve. Po në fazën e grupeve. Skënderbeu për fat domethënë u skualifikua vetëm me penallti. Me penallti, ndërsa Kuksi nga Trabzonspor i madh. Një skuadre nuk mund të krahasoj nivelet e Kuksit me Trabzonsporin, por Skënderbeu u skualifikua me pakës, domethënë ishte lojtari i cili i dha golin që mund të shkonte në shtesë ndeshja, pikërisht Nigjani gaboi edhe në penallti. Po. Dhe Skënderbeu ka treguar se në Kupën e Evropës është ka ecuri dhe ka pikuri. Dhe jo thjesht jo vetëm kampionatin shqiptar. Fatmirësisht shef kampionin e Shqipërisë. Pa mohuar këto mendimet e dy kolegëve gazetar, do t'i shtoja që ekipi Skënderbeut me një përvojë 5 vjeçare si fituese e kampionatit shqiptar, me një klub të konsoliduar si nga ana organizative, nga ana ekonomike, nga ana e jurisprudencës pa çështje ligjore, është një ekip që vetëm me përvojën e saj, them që do të tregoj veten në këtë ndeshje, pa në këtë takim, kam shumë besim që ekipi i Skënderbeut do ta kalojë me lehtësi këtë. Kam mendimin dhe këtë tjetër që ekipi i Skënderbeut do shkojë më shumë se sa kjo. Ngjel të bëj pasi vatra nga shorti, cilët edhe shorti që mund të bëjë shumë shorte janë të përcaktuara për dy ndeshje këta. Janë është një kundërshtar relativisht më i lehtë se Skënderbeu që mund të bjerë, pasi ka 4 vite që merr pjesë. Ka kaluar dhe koeficienti i Skënderbeut është rritur ndjeshëm dhe ka kaluar në vazën e parë, pra në vazën e ekipeve të forta, ndaj Crusaders është një ekip që shifet më i dobët se Skënderbeu për arsye se ka luajtur një ndeshje që është në turin e dytë, domethënë kaloi në turin e dytë. Cili ekip është?
Crusaders. Po pra ka kaluar ndeshën e parë dhe tani me një estoneze, Levadia. Ka kaluar, tani do përballen me Skënderbeun. Realisht Skënderbeu i ka shanset, kanë studiuar dhe kanë studiuar kundërshtarin, ka pasur mundësi ta shikojnë në dy ndeshje, ka zhvilluar një fazë përgatitore të mirë në Austri, ka zhvilluar goxha miqësore, 7 miqësore, pavarësisht se ka pasur rezultate edhe negative, ndoshta kanë qenë goxha të tjera në kalkulime, ekipi i Skënderbeut ka shumë shanse teorike për të kaluar dy ture. Po këtë dhe turi tjetër. Skënderbeu ka shanse prodhuritive. Po, sipas i ka shanse reale për të marrë pjesë në vazë. Duke parë parametrat si kësaj skuadre dhe skuadrës e cila do të ndeshet nëse Skënderbeu kalon, shanset teorike për të kaluar këto dy turë janë 80% tek ekipi Skënderbeut. Ka një kontingjent apo jo? Po, patjetër. Është kontingjenti i lojtarëve që ka, është tekniku josa i cili i ka ditur të menaxhojë të gjitha situatat, ka ditur ta mbledh grupin, të krijojë një grup kampion të bashkuar, pra se kjo është shumë e rëndësishme, fryma e grupit. Dhe tashmë janë drejt ëndrrës së madhe, ëndrrës europiane. Po jetën? Ne shpresojmë që mos ngjelë vetëm të ajo ëndrrë kombëtare, se të vazhdoj dhe të ëndrrë ekipeve që marrin pjesë në Kupën e Evropës. Pavarësisht që eliminimit të Partizanit apo Azelashit, dy ekipet më të mira të themit të kampionatit tonë vazhdojnë rrugtimin për Kupën e Evropës. Do shta ky mund të jetë një vit historik. Pikërisht, këtë shpresojmë që marrin pjesë si Kuksi që e bën një e shkruaj të jemi në vetë në historinë e futbollit shqiptar ta përsëris apo ashtu edhe Skënderbeu i cili mund të vazhdojë të tregojë atë forcën që ka treguar në fitimin e kampionatit dhe ecurinë që ka pas ta vazhdojë në Kupën e Evropës. E ka favorizuar pak dhe shoqë, shpresojmë se të ketë në fazën tjetër të ketë një ekip të themi nivelit jo të kampionateve që janë që mund të qëllon një ekip rus apo grek apo edhe themi që kanë marrë pjesë në fazën tjetër, shpresojmë të çishmangin këto ekipe. Mirë, le ta mbyllim edhe me skuadrat tona të cilat ishin pjesëmarrëse në Europa League. Le të ti kushtojmë një vëmendje shumë të shkurtër për disa minutash edhe ekipit tonë të Teutës të Ndurrës, i cili është nisur drejt Bullgarisë për të zhvilluar fazën përgatitore prej 15 ditësh dhe më pas do kthehet sërish në Durrës për të vijuar këtu më pas ato deri në fillim të kampionatit. Drilon, si duket mercato e deri tanishme e skuadrës së Teutës? Pra presidenti Sabelliu ka ofruar disa lojtarë, është ofruar Gashi, është ofruar Viktor Kuka, është ofruar Hila nga Elbasani, është ofruar Musta, është ofruar edhe disa lojtarë të tjerë të cilët janë në provë sipër. Pra si të duket kjo situatë në kampin dorsal? Me ardhin e Maganit në kurje të Teutës, gjërat kanë ndryshuar, pasi Magani shikohet me shumë optimizëm, është një njerëz që mund të themi ka bërë histori me Teutën, pasi ka në momentin që ai është larguar nga Teuta, e kalon në vendin e dytë dhe Teuta kishte shanse reale për Kupat e Evropës. Më pas ai largohet, gjërat shkuan si shkuan. Megjithatë, ai që fillim kampionat te ndeshjet e para kanë qenë. Por ka bërë një sezon të mirë, domun. E pam edhe sezonin me Tiranën në momentin që mori. Po godit, kampionat nuk e ka bërë vetëm Magani, dua të shoh edhe pak mendimin tënd për sa i përket goditjeve që Sambelliu ka bërë. Në mercato. Tani është një gjë që disa lojtarë nga këto kanë ardhur nga Kosova dhe një pjesë e këtyre nuk është se njihen shumë mirë nga media dhe opinioni publik. Faktikisht Gashi nisi në miqësorin e djeshme të luatur me skuadrën e Bylisit, realizoi një gol, pati disa raste të tjera, zhvilloi një lojë shumë të mirë, gjithashtu edhe Kuke në kraunën e tij të djathtë në si mbrojtë i djatë pra zhvilloj një ndeshje mbrës slënë se ndonë se ishe një misore. Në intervjisë e ka marrë Magani, ka thënë që ka ofruar në ekip lojtarë shumë cilësor, por vlerat e tyre do zbulohen gjatë kampionatit, pasi ndoshta nuk janë aq të njohur për opinionin në Shqipëri, por me performancën e tyre do tregojnë se janë lojtarë vërtet të denjë për Teutën, ndoshta sezonin tjetër mund të flasim edhe për ndonjë kalim në ekipet e tjera, pasi janë lojtarë vërtet cilësor. Kështu ka ndodhur dhe me ekipet e tjera këtu në Shqipëri që kanë marrë lojtarë nga Kosova dhe madje tregu kosovar po shihet shumë i pëlqyeshëm për ekipet e Superligës. Jo vetëm, edhe në Sarajevo në lagim, domthonë lagimin e të mundshëm ose më të çon të Nikës dhe disa titullarëve të tjerë. Faktikisht jeton, janë larguar disa futbollistë, është larguar Nika, është larguar Braja, është larguar Braja dhe është larguar Peposhi i cili e shpëtoi Teutën. Braja dhe nga kategoria e tyre ka kanë janë pritëshin janë larguar shumë futbollistë largoshin, por ka diçka tani. Pavarësisht se ka ardhur Magani dhe dihet çfarë eksperjenca apo edhe ajo që ka arritur si trajner, mos harrojmë se janë lojtarë që të bëjnë lojën dhe ne kemi folë fjalë më të mira për Begen dhe për Biturkun, po sigurisht ishin dy trajner që e mbajnë gjallë. Ishin dy trajner që e mbajnë gjallë, por do të themi këtë, do të shikohet fillimi i kampionatit dhe të shpresojmë se të marrë lojtarë, pavarësisht se tregu kosovar mund të jetë shumë i mirë dhe ne nuk e njohim dhe mund të jenë lojtarë të kalibrit të themi që mund të jenë të cilësisë
mesatar apo nivel mesatar për kampionat shqiptar dhe mund të vlen. Po ashtu si mund të jenë edhe lojtarë të cilët kanë bërë një promovim dhe kanë ardhur luajnë me Teutën apo me ekipin shqiptar. Unë besoj që Magani domethënë të largohet mbas largimit nga Tirana që u largua me dëshirën e tij, pati interes nga disa klube, nga Flamurtari, nga Kursi dhe shumë arsye domethënë. Nuk po flasim për largimin, po flasim për largimin e tij se sa sa arsyet që objektive është ka Teuta. Objektivi i Teutës dihet që ka qenë gjithmonë pjesëmarrja në Kupat e Evropës dhe është një objektiv që mund të arrijë realisht. Magani ka treguar se ka zhvilluar performanca mjaft të mira me ekipet që i ka drejtuar. Me Tiranën sezonin e shkuar gjërat shkuan si shkuan deri në fund, por edhe ai e pranoi domethënë duke e dhënë dorëheqjen. Me Teutën në krye shpresojmë që mund të zhvillojë një sezon të mirë. Si shikon mendim për kupat e, fal, për kupat e Evropës nuk është se pavarësisht objektivit që mund të ketë me forcim, me përforcimet dhe kundërshtarët që ka domethënë ekipet e Utës nuk e shoh si se domethënë deri në atë nivel. Ti gjithmonë ke qenë skeptik për Teutën, ti je duke pozitiv nga objektivi i kaluar mirë po. Ndryshe nga viti i kaluar kur në objektivet e ekipit të Teutës, pra të drejtuesve të presidencës ka qenë qëndrueshmëria, ngritja dhe zbulimi elementëve të ri e kësaj strukturat të futbolit cilët presidenca e Durrësit ka arritur të krijoj në fusha sportive, në kompleks sportiv të ekipit, këtë vit kërkesat dhe objektivat e klubit të Utës janë shumë serioze, me objektivet qarta për qenë pjesëmarrës në kupë, pjesëmarrës në finale, pra një nga trofet tjetë fituese e ekipit të Utës. Duke ditur vlerat e pamohuara të ekipit Durrësak, duke ditur vlerat e trenjerit Magani, aftësitë e tij profesionale, duke ditur dhe kushtet për cilën drejtuesit e skuadrës durrësake krijojnë për skuadrën e Durrësit, pra vetë përgatitja përgatitore shkohet në Austri, tregon dhe objektivet dhe seriozitetin e punës që klubi durrësak, drejtuesit, presidenca, këtë vit hynë në kampionat me objektiva shumë të qarta. Edhe në sezonin e kaluar me objektivat nuk ishin objektivat. Nuk mund të themi që ekipi apo objektiva të qarta ka pas në kornë e Sorrentinës. Nuk mund të themi që hyri dhe bëri kampionat që nxjerr talent apo nxjerr lojtarë të rinë, ndërkohë që në fushë kishte gjithë mbi temi pjesa më e madhe lojtarëve ishin 33 vjeçar. Pa folursi sportiste, pa folur me një pathos. Themi që e skuadra Teutës do jetë një nga skuadrat më të vështira në këtë kampionat në krahasim për shkakun të besoj dhe shpresoj që të ketë prapë ndryshje në mërkatën. Janë do bëjnë edhe tre goditje të tjera sipas teknikut Magani. Të tillë fakte konfirmon edhe presidenti Asambelliu, do bëhet një goditje në sulëm, një goditje në mesfush në krah dhe një goditje në qendër të mbrojtjes. Duke parë domethënë atë çfarë rizikoi vitin e domethënë sezonin e kaluar, atë detyrimisht presidenca do bëj përforcime sepse ekipi Kukës dhe Skënderbeut janë po një ekip dhe kanë atë nivel që kanë. Folim për forcën e Laçit dhe të Partizanit, mos harrojmë dhe Flamurtarin i cili po bën ndërhyrjen e mërkatës dhe fuqizot. Po Flamurtari gjithmonë ka bërë mërkatë mirë, pritet një superligë shumë fort atë mirë, nuk është superliga e viteve të shkuara. Këtë vit them, këtë vit do jetë një vit i një superlige ku konkurenca dhe lufta sportive do jetë zjarr, pa do jetë në qendër vëmendjes për çdo skuadër. Që duke marrë parasysh edhe afrimet dhe largimet që kanë bërë skuadrat edhe sepse sipas një informacioni kam në ekipin Durrësak për shkakun po bën studime dhe blerje racionale të studiuara mirë, të mirë studiuara. Nuk më iku koha e blerjes një futbollisti një emër pa provuar. Pa janë studime me videokasete, pa studime dhe blerje racionale të studiuara mirë dhe pikërisht këto blerje do t'japin frutet e punës. Kështu që them që këtë vit Superliga në kampionatin shqiptar do të jetë një nga garat më me zë, ku nuk do jetë pjesë për shfaqje e një skuadre, 2-3. Pretendimi do jetë mbi 5 skuadra. Edhe në sezonin e shkuar, 5 skuadra ndanë 5 skuadrat e para që ishin me shumë pak pikë diferencë dhe 5. Edhe lufta kështu ishte domosdoshmë. Të fundit tre të fundit që rrezikonin deri në disa javë, pastaj shkoj dhe në ndeshën të Uta me Apollonin, por që edhe sezonë shkoj kjo ishte, kishte rivalitet, kishte lukë të sportive. Dëmos për titullu kampion, kështu ka qenë rivaliteti, 4 ekipet e para dhe Laçi që vinte gjithmonë nga pas, pavarësisht se jo gjithmonë rezikonte, por ka qenë një ekipi i fort për të gjithë kundërshtarët, sidomos në fushën e tij. Lidhur me Mercaton, do thoja që të gjitha ekipet në Shqipëri gjatë kësaj faze afrojnë lojtarë, provojnë, kemi marrë një lojtar mjaft mirë brazilian, një lojtar afrikan,
dhe në fund më pas vjen me shumë bujë dhe largohen, largohen pa bujë. Dhe kjo, jo, to largohen, largohen ndoshta edhe pa filluar kampionatin. Dhe më pas arsyetimi është që nuk ishte kondicioni i tij fizik, kishte mbi peshë. Pra këto vijnë për arsye sepse ekipet tona të Superligës duhet kenë një scout, një menaxher që të ndjeki lojtarët që ka nevojë ekipi në vendet e Ballkanit në disa javë dhe më pas bëhet një merkato efikase për të patur edhe më tepër rezultat. Pra kur ti ke nevojë për një mbrojtës, mund të vesh një scout, vëzhgoj një mbrojtës në disa ekipe, po themi në Rumani, në Kosovë, në vendet e Ballkanit dhe gjen një lojtar që ti ke nevojë. Me buxhetet të jashtëzakonshme, Adrilo, nuk mund ta bëj Teuta, mund ta bëj Laçi apo ekipe të tjera të cilat janë shumë të varfra ekonomikisht krahasim me ekipet e tjera. Buxheti nuk i ka munguar skuadrës, sepse ai ka munguar profesionalizmi i këtyre menaxherëve. Nuk kanë ditur, është një lojë menaxhere që bëhet. Të marrim shembullin e një lojtari brazilian të Kuksit, i cili është i lojtari i elitës së futbollit braziliane. Dhe roli i menaxherit apo trajnerit Kuksit që solli nga ekipet e, domethënë të elitës së Brazilit, luan sot me ekipin e Kuksit. Pikërisht po. Sepse i cili ka trajnerët që të thithet të tërhesh lojtarë cilësor dhe që sepse vlera minimale të paktën për një ekip skuadër pa në Superligë është 1 milion euro. Pa nuk mungon ana financiare nga presidenca këto njerëz profesionistë të klubit. Se sa defekti është e menaxhimi te këto njerëz të profesionalist në Fenza që rendin mas paras interesit personal dhe interesit për cilën ky lojtar ku do të shërbejë, për çfarë ato vlera, për cilën skuadra ka nevojë, për çfarë ato vlera për cilën vetë tifozëria, sepse mungesa lojtarë cilësor si edhe mungesa e tifozërisë. Kështu që prandaj fajin dhe defekt nuk e ka këtyre menaxherëve të specializuar në Fenza, të cilët nuk kanë shërbyer sadopak me dinjitet dhe me profesionalizëm skuadrave të cilën kanë qenë të opozuara të ngarkuara, por kanë pa interese personale. Po them që financat, jo vetëm të Teuta, të Kuksit, Tiranës, Partizanit, të çdo ekip, ke ballsin që sapo hyr me financat përballueshme. Pra tregon seriozitetin që bëjnë drejtuesit e klubeve për ta ngritur futbollin një cilësi për cilën siç është ëndra e skuadrës shqiptare, e kontrastom, është edhe ëndra e klubeve për të qenë pjesëmarrëse, pse jo, edhe në për nivele sa më të larta të futbollit evropian dhe botror. E qartë, e qartë. Nëse s'keni diçka tjetër për të shtuar, e vetme gjë që un do të shoh duke marr shkak nga kjo studio, ke dhe një urit ka përshtypjen. Dhe një drejtues simpatik të ri në këtë emision. Faleminderit shumë. Do të pa bër kompliment dhe të dy gazetarëve që me shumë profesionalizëm me këto njohuri bashkore në lidhje me markat, blerë dhe opinionet në drejtim të sportit ton, do t'i uroja sukses ekipit kombëtar. Pse jo, edhe ekipit Kuksit dhe Skënderbeut në kalimin e tureve dhe pse jo një fillim të mbarë të kampionatit shqiptar. Me një cilësi dhe nivel bashkëkohor. Të këti niveli bashkëkohor, të cilët do t'i arroja edhe arbitrave, kjo pjesë armat e pjesë përbërës e Federatës Shqiptare të Futbollit për të shpalosur vlerët e tyre në drejtimin me shumë dinjitet dhe profesionalizëm në gjykimin e këtyre ndeshjeve për të qenë ato faktor në atë që themi fair play. Faleminderit fatmirëtare. Faleminderit Drilon, faleminderit ty Jeton që ishit së bashku me mua në studio për të komentuar dhe analizuar situatën e futbollit në tërësi, jo vetëm aty të klubeve, po edhe për sa i përket kombëtarëve sonë të futbollit, e cila përveç se fitoi atë 3 pikë nga gjykata e Kasit, arriti edhe në vendin e 36 në Mosgaboj në renditjen përfundimtare të këtij muaji në FIFA, një arritje e shkëlqyer, një rekord më vete kjo e skuadrës së teknikut të Gianni De Biasi. Pra, futbolli me sa duket në këtë verë që ka i gjithë i yni për të shijuar dhe për të pritur me shumë kashëri në muajin shtator, atëherë edhe kur do të fillojnë dhe ligat në përgjithësi të futbollit, jo vetëm atë shqiptar, por edhe atyre në arenat ndërkombëtare. Nga unë, miru pafshim dhe miru takofshim të në ardhshme.